Lediana Prenga së shpeti paralajmëron një projekt të saj. Ditën e dieshme, Lediana ka bërë një ask mikueshëm me të gjithë ndjekësit e saj në profilin e Instagramit. Ajo gjithashtu është shprehur për projektet që do të nxjerri në ditët në vijim. Ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dikush e pyet pse je në Prishtinë, çfarë projekti do të nxjerrësh? Në Prishtinë jam për një intervistë së shpejti dhe me disa seriale interesante. Se çfarë serialesh do të nxjerr Lediana dhe se si do të transmetohen këto, mbetet për të mësuar më tepër nga zhvillimet e saj të fundit, kështu që do të jemi të updateuar për t'ju treguar çdo të re që Lediana do të publikojë në profilin e saj në Instagram, kështu që mbetet vetëm t'ju urojmë suksese.